Nga nesër për Josefina Topalli nisin 30 ditët e fundit të betejës së saj më të rëndësishme, një betejë kundër klasës ekzistuese politike ose siç e quan ajo tre kryetarët. Topalli nuk synon të marrë 71 mandate, por në mënyrë të qartë ajo kërkon të marrë aq mandate sa për të përcaktuar kryeministrin e ardhshëm të vendit. Besojmë se do bëhemi faktor i rëndësishëm për t'i larguar nga skena politike dhe për të ndërtuar, për të fillu procesin e krijimit të një elite të tre politike. Bollma me tre persona që në tre dekada kanë vendosur çdo gjë dhe kanë pasur një impakt që ka shpartalluar jetën e shumicës së Shqipërisë. Topalli hyn në këtë fushat me tre parime kryesore: luftë kundër korrupsionit, betejë kundër papunësisë e sfida për rend dhe siguri. Dhe kur bëhet fjalë për korrupsionin, Topalli ka një ide se ku duhet të nisë vettingu. Pse nuk fillojmë pak prej prihetimit të pasurisë të tre kryetarëve të partive? Le ta fillojmë një herë këtu, sepse këto janë oligarkët e vërtetë. Por edhe pse betejë e saj është kundër Edi Ramës, Lulzim Bashës e Ilir Metës, Josefina Topalli është e djathtë dhe lëvizja e saj është po e djathtë. Lulzim Basha shpartalloi të djathtën shqiptare dhe e zhduku nga spektri politik shqiptar. Lëvizja për ndryshim është një lëvizje djathtë, me njerëz që vinë me histori familjare, me kontribut mall në shtetin shqiptar dhe në lëvizjen antikomuniste dhe që përfaqësojnë të djathtën shqiptare. Unë jam e djathtë, ato janë të djathtë. Dhe ne kërkojmë që të rikthejmë të djathtën në skenën politike shqiptare. Në këtë garë zgjedhore nuk janë të pakta forcat e reja që u bëjnë thirrje shqiptarëve për ndryshim. Mbetet për të parë nëse në 25 prill, Josefina Topalli e kolegu i saj Astrid Patozi, së bashku me forcat e tjera, do të arrijnë të thyen bastionet e Partisë Socialiste e Partisë Demokratike.